Natyrisht, jam top fare unë. Natyrisht, në shtëpi aty besoj edhe të kanë munguar dhe një lëvizje në distancë më të gjatë. E di çfarë, kam qenë sot me tim vlla, edhe si po pinim atë, po pinim kafën e mëngjesit dhe ishim duke ngrënë unë mos e bëj këtë se je shqip e tha e bërë. Shumë shumë më tepër e vëmendshme se ç'ke qenë Rirata, nuk ke mas kamerë, as mikrofon. Okej, thash po. Janë ato reflekset. Duket këtë kohën. Me je... sy, kështu, çfarë? Në përcjellje. Po si erdhi deri te poja jote për Big Brother? Si vendose ta bësh këtë ndryshim në jetën tënde? Sinqerisht unë kam pas pak frik Big Brotherin se 24/7 në sy të gjithëve. Nuk më mbante shumë. Po që duke qenë se jam tipi guximshëm, thash pse jo. Një shtysë madhe ka qenë dhe një vlla, kështu që a ti nuk ja bëj dysh. Do të më ndohen, po prapë se prapë, ja del, ma mbush mendin ai. Dhe tani që gjithë shka mbaroj, ja vlejti? Po, ja vlejti, ja vlejti. Mendoj se ja vlejti. Ja vlejti duke qënë, se vërtet nuk e fitova çmimin, po fitova dashurin e shqiptarve. Do të e shumë personave. Shqiptarve të Shqipërisë, shqiptarve të Kosovës, e shqipeve. Shkurt më abete. Shqipe gjërat ndryshuan javë për javë, muaj për muaj, deri në krejt në fund. Si ishte për ty në fillim dhe pastaj gradualisht duke shkuar në fund? Duke ardhur nga fundi, pëlqimi për ty vetë se rritej jashtë në publik. E ndjeje nga brenda këtë ndryshim? Unë, për para se të hym Big Brother, e kam ndjerë që ky Big Brother ka për të pasë emrin tim. Po, do isha vetëm unë edhe nuk do më zëvëndëson të asni. Lenjer që të dytë nuk e bën nuk e bën kur si më një dytë, por kam qenë emocional.